përshëndetje, gati për të bërë Christmas shopping. Shkojmë. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Një top zbukurimi është 15 franka. Pra 15 euro një top. The snow is falling down and the storm is on its way, but as long as you're around everything will be okay, 'cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. Janë disa ide për të bërë dhurata, shumë interesante. Tu jemi në Manor dhe shikoni sa bukur është bërë. Këto kushtojnë 15 euro, janë shumë festive dhe shumë të bukura. Musa po mbarova të bleri disa gjëra, me zi po presi të shkoj në shtëpi dhe t'ja u tregoj. Gati për t'ju treguar blerjet e dhjetorit. Nisim me këtë letrë që është për të paketuar dhuratat. Është me bredha, shumë e bukur. Mund t'a shikoni. Vazhdoj me blerjet e tjera. Dua t'ju theksoj që shumë nga blerjet janë dhe me ulje, sepse ishin ato ditët pas Black Friday, por gjithsesi, nëse doni dhe një video me Black Friday me të gjitha blerjet, më bëni një like që ta kuptoj që e doni këtë video, dhe unë jam duke pritur blerjet që kam bërë, kështu që sa po të më vinë, unë do zgjeroj videon për ju. Vazhdojmë me këtë tenxherën, është një kualitet shumë i mirë, e mora tek kop, dhe do t'ja shpjegoj pak se si funksionon këtu në Zvicër, ju që jetoni këtu mbasa e dini. Në momentin që bën shumë blerje dhe merr disa pika aty te kop, mund të përfitosh shumë ulje në disa tenxhere, tigan ose në disa artikuj të tjerë që nxjerrin aty, kështu që unë zgjodha që të marr disa tenxhere, tigan që të t'ja tregoj tani. Mund të ardh pak që t'ja tregoj. Fatmirësisht, kjo tenxhere e kishte kapakun, sepse tigani që kam bler nuk e kishte. Ja, pra kjo është tenxherja. Më pëlqen shumë që jashtë është kështu e ndritur dhe brënda ka materialin shumë të mirë. Dhe dua t'ju them që këtu mund të bësh brokoli, lule lakër, speca, të gjitha perimet t'i zjesh pak, mund t'i kalosh pak në vaj. Më duket super. T'ju tregoj tani tiganin, t'ju tregoj dhe të nxërën tjetër dhe në fund të t'ju them se sa kushtonin gjithsej dhe se sa i moraun. Është kjo tigani. Është 28 cm, janë të Zvicrës, pra prodhim zviceran, dhe normalisht janë super kualitet. Por tigani nuk kishte kapakun, kështu që mora dhe kapakun veç. Është këtu, t'ja provoj njërë se mos e ka marrë dapi. Qenë ka okej dhe super. Tani për festa duen këto tiganët e nxeret, jenë kërreja, të ndrisin, i kam shumë qef kur janë kështu të pastër. Vazhdojmë dhe me një blerje tjetër, që është sërish një të nxere. Dhe ndërkoj që duat ju tregoj këto blerje, shikoni pak detajet, vëthët, që janë me këtë dhuratën, dhe kjo kapsa që është pra me detaje feste. Mua më pëlqen shumë që gjithçka në video ta idealizoj dhe ta bëj gjithçka festive. Që tregoj dhe tenxherën tjetër. Kjo tenxherja është shumë e mirë sepse këtu ka të zhënuar 1 litër, 2 litër, pra kur duam të hedhim me përmasa, për shembull 3 litra ujë, e kemi këtu të shkruar. Të treja këto blerje bashkë me kapakun që i bie ti 4 blerje, kushtuan 100 euro, por unë e mora me pikë kaq, sepse nëse do kisha pikët, vetëm një nga këto tenxhere ishte 80 ose 90 euro, kështu që do bënin mbi 200 euro dhe mendoj që është një blerje shumë e mirë dhe super cilësore. Vazhdojmë me blerjet e tjera. Kemi këtu dy advent kalendar, një me Kinder dhe një me Barbie.
Vazhdojmë këtë vazon e madhe që kam menduar që të bëj turshi dhe pse jo t'ja tregoj edhe ju në ndonjë video se si i përgatisun turshit, sepse tani për dimër janë super të shijshme. Një blerje tjetër që mua më pëlqeu shumë dhe ishte me ulje. Ishte nga Remington, ky seti për manikyr pedikyr. Ju e keni parë shpesh ose gjithmonë që thonë te mi janë gjithmonë kështu. Pra nuk i bëj me tipsa, nuk i bëj me gel, nuk i zjat, dua gjithmonë që të jenë shumë të prerë deri këtu në rrëz. Sepse kështu më pëlqen mua, më duke më pastër dhe gjithashtu më kujdesem që t'i kuroj pastrohen këto kurtikulat. Ka të gjitha pjesët që i duen pra për manikyr dhe pedikyr, kështu që mbas edhe këtë ja u tregoj në një vlog se si i përdorun për të kuruar thonjë te këmbëve dhe të duarve. Vazhdoj me blerjet të tjera. Kjo është një blerje që më ka ndihmuar shumë për të vendosur dritat tek xhama, tek dritaret. Ju mund t'i shikoni, ju që jetoni në Zvicër, i ka marrë te Conforama, do t'ja tregoj pak, do t'i hap. Janë këto pjesët pe kalçuku, plastike, këto ngjiten në xham. Dhe në momentin që ngjiten në xham, kanë këto pjesën këtu që varen dritat. Kështu që nuk keni nevojë për ngjitsa, nuk keni nevojë që të lodheni, si që jam lodhur nga viti kaluar. Mund t'i shikoni dhe në video. Dhe nëse doni mund të shkoni t'i blini, bëjni një foto, një screen edhe shkoni blini. Vazhdoj me blerjet e tjera. Për vitin e ri, ka marrë këto pesetat për në tavolinë. Janë një përdorimshme, kështu që do përdore njerë dhe do hidhen. Ka marrë këto flokët e borës. Nuk po ja zbuloj pse, por të jeni të sigur që do vi një video shumë e bukur pas kësaj videoje me këto flokët e borës, kaq mund t'ju them për momentin. Gjithashtu kam bërë dhe këtë spritin për të bërë pra xhamat. Kam përfunduar vetëm njërin nga xhamat e dhomës, kështu që për pjesën tjetër kam marrë dhe një tjetër dhe janë rreth 5 euro. Vazhdoj me blerjen tjetër që është sërish festive, mund ta shikoni. Më pëlqen shumë, edhe vitin e kaluar kam patur një kordon të tillë. Vazhdojmë, kjo është një mbulesë e vogël për tavolinën, nuk është ama mbulesë, por më shumë është për dekorim, pra për ta zbukuruar. Mund t'ja u tregoj, është kështu. Këtë e mora te Conforama dhe mund t'a ve këtu tek mezi i tavolinës. Ose tek ajo tavolina tjetër, aty. Të shikoj se ku do duket më bukur dhe aty do t'a vendos. Për të gjithë ju që më keni pyetur se çfarë drita përdora dhe se ku mund t'i gjenit, atëherë tek Coop mund t'i gjeni aty ku është sektori i dritave, i zbukurimeve për festa, mund t'ja u tregoj kështu dhe ju mund të shkoni dhe t'i gjeni. Janë shumë të mira, ja u sugjeroj. Ka një me 2 meter, ka një me 1, mund t'i zgjidhni si të doni ju. Unë kam zgjedhur këto që janë 1 me 2. Kështu që këto bashkë me këto pajisjet për t'i vendosur janë shumë të domosdoshme për ta bërë ambientin super festiv. Kam blerë dhe këto zbukurimet për të bërë, nuk e di, ndonjë dhuratë kur ta paketoj me këtë letrën që u tregova në fillim, edhe këto është një sifil për t'i mbështjellë, edhe disa si stikersa, por kur të bëj ndonjë video me këto do t'ja u tregoj. Gjithashtu dhe këtë fillin tjetër të gjatë është gold, është 10 metër e ka marrë pra për dhurata në momentin që do i paketoj. Thjesht për t'i lidhur. Dhe blerja tjetër janë këta vëthet që janë për vitin e ri. Shikoni sa të bukur që janë, janë me gur, janë tamam festiv. Kështu që me zi po pres që t'i vendos në një video të radhës. Blerja tjetër është nga Rituals. Për ju që nuk e dini, mua më pëlqen shumë produktet e Rituals. Dhe ato të skincare dhe ato që janë përdur, sidomos scrubin, e kam treguar dhe muaj më parë dhe vazhdoj ta përdor, scrubin e trupit. Gjithashtu kam marrë dhe këtë kremin që është anti-rudh, nga Rituals, është super, e kam përdor më parë dhe e mora sërish. Vazhdoj me blerjet të tjera. Kam marrë këto kardopitetat Merry Christmas. Vazhdojmë, këtë nuk e di pse e mora, por nuk e di do vendoj një qirim base kështu. Them se do duket bukur, thjesht për zbukurime pra, detaje, e jona detajistja. E mora dhe këtë lapsin, s'më ngele gjë tjetër vetë se ta mprej këtu, edhe kjo më duket se është gom, ta shikoj njërë. Krem pudrat e mia të preferuara, në qofë se ju nuk më ndiqnit më përpara dhe nuk e dini, e kam përsëritur dhe e përsërit,
Kjo është një nga krem pudrat më të mira që kam përdorur. Është shumë e lirë, nuk është më shumë se 8 euro, por e mban lëkurën matë, e mban të hidratuar, pra as nuk e than dhe as nuk e leq të duket si me yndyrë. Dhe një gjë që mua më duket super është që nuk më krijon akne, sepse derisa gjej kremin hidratues të dur dhe krem pudrën e dur, unë mbushem plot me akne, kështu që kam shumë kohë që kam ndenjur rehat me këto produkte. Dhe gjithashtu, unë marrë dhe këtë krem pudrën tjetër sërish nga Catrice, të dyja janë preferuarat e mia, kjo është pak më shumë, por edhe kjo është shumë e mirë. Kishte dalë prodhim i ri, pasi ka qenë kjo, por një prodhim i vjetër dhe nuk e gjeja më atë, dhe gjeta këtë, por dhe kjo është oil free. Për vajzat që kanë lëkurë me yndyrë, mundohuni t'i merrni produktet oil free, sepse nuk ju krijojnë as yndyrë edhe as akne, kështu që ja u sugjeroj. Mora edhe këtë lapsin nude për buzët. Nuk e kam provuar ndonjëherë të them të vërtetën, por në momentin që do ta provoj do t'ju them nëse ja vlente ose jo. Tani e ka radhën kjo bluza që është super super super, një nga blerjet që më pëlqejnë më shumë. Atëherë, historia e kësaj bluzës është kështu. Kjo bluza ishte 40 euro. Pastaj me ulje ishte 50% ulje 20 euro. Pastaj me pikët që kisha unë e mora 10 euro. Kështu që ku ka më bukur se sa një bluzë festive? E kuqe me të bardhë, ju mund ta shikoni me detaje, me zipo pres që ta vesh në videot e ardhshme. Vazhdo me blerjet të tjera, ka marrë këto çorapet, këto ishin me 50% ulje, janë fila, materiali është super. Një blerje tjetër që mua më pëlqen shumë, është kjo paltoja. Nuk e di nëse ju pëlqen, unë po e provoj pak që t'ja u tregoj. Nuk e di nëse ju pëlqen, më lini koment se cila nga këto blerje t'ju ka pëlqyer më shumë deri tani. Mua më pëlqen shumë kjo blerje. Blerja tjetër janë këto atletet kapa që unë i ka marrë me 50% ulje. Kemi përfituar shumë nga këto blerjet këto ditë, sepse ka qenë Black Friday dhe gjithashtu kanë vazhduar uljet edhe një 2-3 ditë më pas. Janë këto. Mund ta shikoni, janë me pak gomë. Unë jam shumë e gjatë dhe ato atletet që janë shumë sheshka, që janë pa gomë fare, mua nuk më bëjnë mirë, sepse në momentin që ecë më dhembin këmbët, kështu që këto janë ideale për këmbën time. Tu për para, kam këtë pjesën që mua më pëlqen shumë, janë më të ngushta dhe e tregojnë këmbën më të mbledhur. Gjë që unë e dua shumë, pasi këmba ime është 39 dhe kështu kjo formë nevojitet për mua. Kur bleva ato atletet, ajo shitse nështë sugjeroj edhe këtë spritin që është për këmbët, që të mos jersin, kundra lagështirës. Blerja tjetër është kjo shali. Është shal fila dhe këtë e ka marrë me ullje, me 50% ullje. Dhe më ka pëlqyer shumë. Ka qenë 20 franka dhe unë e mora 10, pra rreth 10 euro për ju që nuk kuptoni në franka. Mund të shikoni, ka ngjyra apo qjell të hapur me gri. Është shumë i këndshëm, mund të tregoj pak kështu. Është shumë i butë dhe i ngrohtë për tani në dimër. Me qënë se s'po i rezistoj do të këture vëdhve, po i ve pak tani. Nuk e di si ju duket. Mua më duken shumë bukur, më pëlqejnë, po e ve dhe tjetrin. Ti vendosim dhe këto brirët. Kështu është kjo kordonka, ja dhe vëthët. Nuk e di nëse ju pëlqejnë. Mua më pëlqejnë. Jam që jam, po hap numrin 3 që është këtu. Me qënë se data sot është 3. Më ka rënë një çokolat Mars. Ju e keni vënë re te vlogu i parë që e bëra për dietorin, që nuk ka pas një advent kalendar. Pse do thoni ju? Është shumë e thjeshtë, sepse videoja tjetër do të jetë e gjitha e kushtuar një advent kalendari, që mendoj që është një nga më të bukurit që keni parë ndonjëherë. Këto ishin blerjet për sot, bashkë të shihemi në videon tjetër.